Në Tiranë u zhvillua sot Dita pa makina, një përpjekje për të përmirësuar mjedisin e ndotur të kryeqytetit të Shqipërisë. Bashkia ka projektuar një UNAS të vogël brenda së cilës sheshi Skënderbej do të jetë një hapësirë vetëm për këmbësorë. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Kryeqyteti shqiptar kaloi sot një ditë tjetër pa makina, ndërsa banorët morën pjesë në veprimtari kulturore që u organizuan në sheshe dhe rrugët kryesore, në sheshin Skënderbej, në shëtitorin dëshmore të kombit dhe në të gjitha rrugët që të çojnë drejt tyre. Sot u ndalua trafiku i automjeteve për të ulur sa të pak ndotjen e ajrit në Tiranë dhe për të lënë vendin koncerteve dhe lojrave sportive. Së shpejti sheshi Skënderbej do të kthehet në një zonë të përkushtuar tërësisht këmbësorëve dhe derisa të nisin punimet çdo ditë diel do të jetë një ditë pa makina në Tiranë. Ne kemi vendosur që çdo ditë diel, duke qenë se tashmë është sezoni i kohës fikse, nuk është shumë vap, po nuk ka dëshira, çdo ditë diel të jetë një ditë e Tiranës pa makina dhe të kemi një sheshe dhe një pjesë e bulevardit të jetë një ditë pedonale ku njerëzit kanë mundësi ta takzojnë. Siç e shikojmë nga pjesëmarrja e njerëzve, nga sasia e njerëzve që jetojnë, është një ndjesi e bukur që të kemi mundësi që qytetin ta shijojmë në këmbë me makina dhe është një mënyrë interesante dhe e re e të jetuarit së bashku. Bashkia organizoi me këtë rast panajirin e projekteve bio të organizatave mjedisore të turizmit të aventurës, ekspozita me fotot e kalave dhe monumenteve të natyrës. Fëmijët u bën pjesë e festivalit të balonave, luajtën në minifushat e basketbollit, tenisit, futbollit, ndërsa të tjerë ndoqën koncerte nga Tirana Art Fest. Ky ishte një rast për të paraqitur qytetarëve projektin e ri të sheshit Skënderbej. Në thelb kjo është pjesë e një filozofie të qëndrueshme të Bashkisë Tiranë për të dhënë gjithmonë më shumë hapësira qytetarëve, këmbësorëve, biçikletave, në mënyrë që qyteti të jetë të gjithëve. Kur dikush në makinë, një mënyrë si një tjetër, ai është i ndarë nga jetuarit së bashku, është një hapësirë të vogël dhe zë hapësirën që i përket gjithë qytetarëve. Ndaj dhe filozofia e bashkisë ka qenë që qyteti duhet të jetë të gjithëve, duhet të ketë një mënyrë se si të përdoret sa më shumë nga gjithë njerëzit. Kjo është një filozofi e cila në fakt po përqafohet më vazhdueshme nga shumë e shumë kryeqytetet e Evropës për të dhënë gjithmonë më shumë hapësirë qytetarëve, biçikletave, këmbësorëve, dhe për ta bërë jetën pak më sociale, për të pasur shansë për të qëndruar më shumë pranë me njëri tjetrin. Tirana është një nga kryeqytetet më të ndotura të Evropës prej automjeteve dhe gazdrave karbonik. Projekte si ditët pa makina dhe ndërtimi i UNAS-së së vogël janë pjesë e përpjekjeve për të shtuar rregullin dhe pasardhinë e kryeqytetit, ku kalon çdo ditë mijëra makina nga e gjithë Shqipëria. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.